Në kuadër të projektit Kontrata Sociale, Forcimi i Angazhimit të Qytetarëve në Qeverisjen Vendore, Shoqata Gruaja në Zhvillim Korç zhvilloi në sallën e Këshillit Bashkiak të Bashkisë Korç takimin prezantues të raportit monitorues të Kontratës Sociale 2021-2023 të Bashkisë Korç. Gjashtë prioritetet e kësaj kontrate sociale identifikuan rezultatet në investimet e bëra në infrastrukturën rrugore, rehabilitimin dhe mirëmbajtjen e ndërtesave arsimore të sistemit shkollor para universitar, nxitjen e politikave të punësimit për të rinjt, rritjen e ndihmës për grupet në nevojë, trajtimin me prioritet të programeve që nxisin përmirësimin e kushteve të jetesës për komunitetin rom dhe egjiptian, dhe ndërtimin e mekanizmave të unifikuar dhe efektiv për buxhetimin me pjesëmarrje. Në takim morën pjesë qytetarë të Bashkisë Korç, që kanë dhënë kontribut gjatë hartimit dhe zbatimit të kontratës sociale 2021-2023, antarë të Këshillit Bashkiak, Këshillit të Qarkut Korç, përfaqësues nga drejtoritë të ndryshme në varësi të Bashkisë Korç dhe organizata të shoqërisë civile. E shikoj me shumë interes, jo vetëm nga pikpamja e vlerësimit të arritjeve, por edhe e një debati, diskutimi, dhënje mendimesh, sugjerimesh, si një realizim me shumë interes në kuadër të përmirësimit të ndërhyrjeve dhe shërbimeve që institucionet vendore duhet të ofrojnë për qytetarët. Arritjet që në kuadër të projektit ishin të kontratës sociale ishin realizuar, sigurisht janë një tregues i mirë që ne na ndihmon për të parë më me kujdes institucionet vendore dhe realizimin e përgjegjësive që ato kanë në kuadër edhe të kontratës së madhe me qytetarët që duhet të mbahet dhe të vlerësojmë vazhdimisht plotësimin e atyre premtimeve apo atyre detyrimeve dhe gjërave të rëndësishme që ka qeverisja në marrëdhënie me qytetarët. Adresimi i problematikave ende të pazgjidhura, si vazhdimi i asfaltimit të disa rrugëve, sistemimi i ujrave të zeza në disa njësi administrative, realizimi sondazheve për mbledhjen dhe identifikimin e prioriteteve të qytetarëve me qëllim reflektimin që në fazën e hartimit të tavanave përgatitore buxhetore, ishin pjesë e diskutimit mes pjesëmarrësve, të cilët u njohën edhe me prioritetet e kontratës sociale 2023-2027. Ky projekt mbështetet nga Olof Palme International Center dhe qeveria suedeze, si dhe National Endowment for Democracy, dhe realizohet nga rriti përballja e ofertave politike.